Shumë e ndjekin futbollin në Europë, por stadiumet tona janë bosh. Ajo që ju qasë Klubet, pak a shumë. Federata apo tifozët? Kush janë fajtorë? Unë mendoj që janë të tre fajtorë. Nuk është që më them Në përqindje. Në përqindje. Unë më them që kryesoren e ka ai që organizon, federata ose klubi ose po e ndajmë. Po, masën e vje pjesa e Ndjekin pastaj Pa pastaj pjesa e ndjekësve. Po dhe ndjekësit A ka lidhje mungesa e suksesit të klubeve shqiptare me mungesën e pasionit të vërtet nëpër tribuna apo problemi është larg? Unë s'mendoj te pasioni i tribunës, te e kanë, unë mendoj tek kjo që thash unë që këtu nuk mungojnë drejtues me pasion që duan të bëjnë atë që kanë nisur të bëjnë, në sensin që do të bëjnë futboll, thash dhe pak më parë, do të merren me ekipet futbolli, me ekipet vogla, edhe pastaj të rrisin ato ekipet vogla. Po dhe unë mendoj që është pjesa e drejtuesve se sa pjesa e pasionit. Pasioni vjen, është si do të thonë, po puni shërbim të mirë, një njerëz. Shumë e kollaj. Do të bësh investime mirë, do të bësh dhe markën e mirë. Do Të marka.